Ekonomia shqiptare dhe jo vetëm ka pësuar një rënje të ndjeshme gjatë vitit të fundit, ndërkohë që në Durres gjendja për subjektet tregtare paraqitet më problematike, pasi janë përballur me dy momente kritike. Për ekonomistin Durres Malaj, qeveria po mashtron në shifrat, duke shpjeguar se aktualisht Shqipëria nuk përfshihet në listën e vendeve të mundshme për turizëm. E para dëshiroj që gjërat të bëhen më mirë, megjithëse Durresi është goditur nga tërmeti dhe ajo fatkeqësi duhet të kthehej në një mundësi për njerëzit. Është qartë që qeveria mashtron me shifra dhe kjo të dhëm në shpirt, sepse janë shumë familje, janë shumë papunë, janë shumë të varfër dhe është lehtësisht e kuptueshme që ajo fushata e madhe që morën më shumë lekë se sa duheshin, ishte një mashtrim marketues, thjesht i një pjesë të rilindasve. Sigurisht që Durresi është prekur shumë edhe nga pandemia, sepse ka një ekonomi të bazuar te turizmi. Të shpresojmë që Shqipëria të arrijë të klasifikohet si një vend i mundshëm për turizëm, që akoma nuk e kemi këtë, jemi si thua në listën e vendeve të bllokuara, sepse turizmi jo vetëm që krijon punë, po krijon edhe të ardhmen dhe zbut problemet sociale. Në lidhje me fushatën zgjedhore, zoti Malaj shprehet se çdo agresivitet në rritje gjatë kësaj periudhe trëmb si konsumatorët ashtu edhe investitorët. Në këto kushte, sfida e çdo qytetari dursak dhe jo vetëm është të votojë, pasi pa llogaridhënie dhe pa transparencë do të vazhdojë keqqeverisja. Ajo që është e veçantë për Durresin është edhe si po ndikon fushata politike dhe në këtë aspekt unë do dëshiroja shumë që të gjitha forcat politike, por sidomos majorancat, kuptojnë se çdo agresivitet në rritje gjatë fushatës i trëm konsumatorët, i trëm investitorët dhe prodhon më shumë varfëri dhe pabarazi. Sfida e çdo qytetari dursak është të votojë, bazuar në preferencën e tij, por unë shpresoj që është në të mirë të shqiptarëve, në të mirë edhe të socialistëve, që vendi të ketë një rotacion dhe transparenca mbi kryerja qeverisjes, cilado qoftë ajo, të bëhet sa më e fortë nga vetë votuesit. Pa llogaridhënie dhe pa transparencë, do të vazhdojë keqqeverisja.